Po, I thua se gruas n'kuvend kur e vendosë foton e poshtë, po e ta ka kollë kejte, ti një foto s'po Po, është e vërtet ajo, u munu me më pengu, por nuk kam dëshirë me kalu deri në atë momentin që dikon me fy ose me sulmu, se kur se ka bo një kohë aja shembull, kur ja kanë kallë parlamentin, nuk e ka bo shembull, e tash pe bën, kur unë një fotografi po janë gjithë shembull, aja s'është në rregull, po në rregull nuk është, po çka me bo tash, aja ka nështë për. E konfrontu edhe me truprojat e kryeministrit në herë? Po, unë e vendosa në parlament, edhe shkova te kryeministria, do me thonë, edhe tentova me vendos flamurin e UÇK-s edhe të Amerikës. Edhe ato për njëherë u afrun truprojet e Albinit, me qenë se ata nuk kanë drejt, ata kanë detyra tjera, edhe për ja 10 minuta më kanë pengu. Po kur për njërit i thash, zotni, në qoftë se ti më pengon, unë do të ankohna në ambasadë të Amerikës, thash për që s'po më lenë me vendos flamurin e Amerikës edhe të UÇK-s, edhe për njëherë ata u largun, edhe mas 10 minutave vendosa, do me thonë se e kisha unë ato ku du mi vendos, po. Amerika, Zoti një faleminderit për Zotit, Amerikës edhe UÇK-ja, edhe familjet e dëshmorëve, nanat e dëshmorëve, edhe invalidëve të luftës si kryetari shembull edhe shumë tjerëve, na jena sot këtu. Respekt. I ke kontra protesta interesante dhe shta gojnë edhe qëto, në shta. Vallzoj Vučićit atje Luja Shotën, kallzoj qysh e Shota. Mimoza! Dođi vam! Dođi! Kurvo jedno! Po, e vërtet Dođi kurvo jedno! Mimoza Kusari ka Unë këto, mas pari, sërbisht s'kisha fol kurrë për jetë, po thojnë armiku do të m'ja kthy me plumb. E kësaj ja kom kthy me fjalë sërbisht, do me thonë se kjo kur ka pas guxim me fol me Millanin, me një kriminel që konë listë zezë pe Amerikës, ka fol msheft, edhe shembull, ka fol për veteran, për neve ka fol, ka bisedu për neve, edhe unë o duft me fol edhe me ja kthy sërbisht, se mu vjen keq si veteran se se foli për jetë, po asaj ja kom kthy, do më thonë se e ka meritu aja, ndoshta edhe ma shumë, po unë ja kom kthy me sërbisht, qysh kom ditë që ashtu ja kom kthy me sërbisht. Edhe i kom thonë edhe gazetarëve që do të ketë incizime hala, edhe tani dolën edhe incizime tjera, do më thonë se aja ka bo pazare, shembull, me. Po, Të du me një mu, Agimit jo që është veteran pjesë i juna, po Mimoza Kusari nuk du të se i ka folë në gjuhën sërbe, se vetë Mimoza Kusari ka folë me një kriminel lufte apo me një kriminel që e dim që ka bu në veri serbisht, për mjekë shqiptar apo mjekë veteran të ushtrisë shqiptare të Kosovës nga paga minimale. Dhe këtu nuk është hera e dytë që ne kemi probleme me ta. Po shumë herë me ta po kemi probleme. E kështu që Agimi shumë mirë ka bo që ka kthy. Na e dim kush janë ata, e dim që janë të mund të thonë më herët në disa studio. Ta e kanë veç muajt guhës luftën ushtrisë shqiptare të Kosovës. Dëshmorët i kanë veç muajt guhës. Do të më kallzon mua Albin Kurti që 4 vite, cilën non dëshmorët e ka çuar në. Cilën invalid të ushtrisë shqiptare të Kosovës e ka çuar me shëru jashtë vendi. Cilin veteran e ka çuar jashtë vendi me ligj e ka. Ministria e Mirëqenies Sociale e ka me ligj nonat e dëshmorëve apo gratë e dëshmorëve me shku në rehabilitim në Banjë, me ligj, apo edhe invalidët e luftës. E këtu të lenë ky me të kallzu ky pushtet i tyne, dhe kjo gardë e tyne në krye me Albin Kurtin, edhe Mimoza, edhe Donika, edhe gjithë, që ushtrinë shqiptare të Kosovës nuk e dojnë. Se po këta të kishin dashtë ushtrinë shqiptare të Kosovës, të kishin bo diçka për neve. Nuk i dojnë këta një zonë, thashë në fillim, këta ma qef kanë me na pa të vdekur, se sa se na shohin gjallë. Kështu që një e vetën krenar për atë punë, mos u mërzit. Po, po, faleminderit. Po to me sinqeritetin më të madh. Kryetar. Plus, po? kur i kum, do me thonë që i kum folë sërbisht, i kum bo apel edhe kryeministrit, largo, largo, edhe se ka largu, do me thonë se, ai s'ka mujtë Mimoza me folë pa urdhnin e Albinit. Si unë me donë në emën të organizatës, Pa urdhnin e kryetarit, s'muj me fol, muj me fol në emën tem, po kur dal në emën të organizatës, duhet me marrë lejen prej kryetarit. E njësoj është, ai nuk e ka largu, bile ka avancu, do me thonë, Mimozën. E kështu që neve. Po edhe në protestë për trëndafilorët që ke, e ke thonë një diçka shumë interesant, ke thonë që po. ke bo thirrje aty me që janë, ke thonë me secilën prej tyre isha ndru. Po qëre, është edhe kryetari e edhe ju, se shumë njerëz Tani kanë shkru jo, ky kështu, jo, se ka seriozisht, jo kështu. Unë jam gjendje qysh sante, shembull, që është e mundshme. Po nashta nuk është e mundshme, veç jam gjendje, jo me Hashimin, se po thojnë krejt, ti Hashimin e përkrah e don Hashimin, po që do të zgjedhin ata kënd don. Dasha Rexhën që se njësoj edhe atë, si Rexha, si Baci Jakup, si Kadri Veseli, me çdo njonin unë ndërrona, nuk e kam problem. Po unë kam një ide tjetër, mm. besoj që i pajtohet edhe kryetari me mu, unë kam një ide tjetër, të gjithë me këto nana tona dëshmorëve që janë, me veteran, me invalid luftës, me krejt ata që kanë hup edhe anëtarë të familjes, të shkojnë ana në Hagë. Edhe këta që janë bërë 60.000, edhe këta të na bashkangjiten, edhe të rrethekojnë Hagën, o të shkojnë edhe në Hamburg, o të lëshojnë, se në qoftë se ata janë fajtor Hashimi me krejt ata, jena fajtor edhe na. Se Hashimi e ata nuk kanë ditë çka bëhet në Kaçanik, ose në Koshare, shembull që jam kanë unë në Koshare, komandant e kom pas Xheladin Gashin, çka ka ditë Hashimi na çfarë veprime marrëm atje. Hashimi është i pafajshëm, të gjithë janë pafajshëm, edhe kështu që na të bllokojnë Hagën, o të na shtinë edhe neve në burg, o të lëshojnë edhe ata, se në qoftë se ata i shpallin shembull të fajshëm, i dënojnë, na kanë dënu edhe neve. E kështu që unë, mm. qoftë se pranon edhe kryetari, unë e kisha thonë, krejt me shku, me familje, me fëmi, me krejt, me shku në Hagë, me rretheku, me rretheku Hagën. Edhe, edhe, sinqerisht e kam. Po, po, me rretheku edhe mos me lëshu hiç edhe me ju qitë kushte në atyne. Zotni, tash kena mundësi pasaportat i kena vizat, pa viza shkojna, edhe me rretheku që të me nejtë, deri t'i lëshojnë. E vetmja mundësi është. Ja me orë me ta, ja E vetmja mundësi është se që ky parlament, që kjo kryetari që po don me, me nzonë qatë karrikë të parlamentit, është Albulena Haxhiu, që ja bëjke Kadriz, ti je kriminel, je kriminel. Shembull, ata po don me ulë në karrikë të Kadriz. E që e karrikë, që si, kur e ke sulmu një kohë, tash po këqyrë me ulë në karrikë të Kadriz. Karrikë krimineli. Po, e tash është një problem, se atëhere, o duhet organet, hmm. me marrë Albulenën edhe me shti n'burg. Dikon o duhet me shti n'burg, ajo o duhet burgun, e ka pas, tjetër rrugë s'ka pas. Shembull, gjithmonë na kanë sulmu, po, do me thonë. Çka mendoni për këta që kanë çu dosje në Hagë kundra krerëve? Unë jam pak i ashpër, ndoshta kryetari pajtohet ose nuk pajtohet. Të gjithë ata që kanë çu dosje në Hagë, edhe të gjithë ata që janë shku me dëshmu rrejshëm, mi marrë dhe letra, se unë 10 vjet jam kanë në Gjermani, shembull. Mm. Ka të një farë mënyre njerëz që marrin letra. Mu më kanë ardhë njerëz shembull, Ama një vërtetim, ama një këse, kum thonë jo zotni se çdo vërtetim që nënshkruhet, ata e kanë lyp për letra, shembull është nënshkrimi edhe, ai zbulohet, të gjithë ata që janë dëshmitarë, e kom fjalën, edhe ato familje, ata s'kanë vend në Kosovë.